Shikues të nderuar, përshëndetje. Jeni me emisionin Spectri Egjipian. Është bërë me shtete fal donacionit të shoqatës Rahmeti, familja shtatantarëshe e Leonard Berishës nga fshati Sebobran. Flasim po ashtu për një lajm të mirë për ndërtimin e shtëpive për kategoritë sociale nga komuniteti egjipian Rom dhe Ashkali, që pritet të niset edhe në komunën e Klinës në bashkëpunim me organizatën Voice of Roma Ashkali Egyptian. Ndjekim historinë e parë. Mendim të kryetarit të komunës Opejës Gazmen Mohaxheri, familja shtatantarëshe e Leonid Berishës ishte shtreuar përkohësisht në një depo e cili është në pronësi të komunës Opejës. Ndonë se ky objekt nuk plotësonte kushtet elementare, familja kishte jetuar aty derisa pësoi edhe një aksident nga zjarri, ku fëmia e Leonitit pësoi djegje të shkallës së tretë, kur seriozisht ju rrezikua shëndeti. Përfaqësuesit e shoqatës Rahmeti ishin përkujdesur për trajtimin shëndetësor të voglushit, ndërsa filluan edhe mbledhjen e mjeteve të tjera për blerjen e shtëpisë për familjen Berisha. Na tregoni pak më gjërësisht për iniciativën që keni marrë për familjarët në fjalë. Ne si shoqatë humanitare Rahmeti kemi marrë këtë iniciativë duke u nisë për një rasti është iniciuar shumë në mënyrë individuale nga një vëlla PS që jeton jashtë në diasporë. Dhe më pastaj ne jemi organizuar deri në atë nivel që shoqata humanitare ka marrë rastin përgjithësi. Kemi përfunduar sot me shtëpi që kemi ble, mi për rasti është inicu për shkak një djegjes që ka pat në këtë rast djali i kësaj familjes, Leoni i vogël, ka pat djegje shkallës së lartë, kamën që ka qenë rrezik domthonë në hub këtë komplet kamën. Mirë po fal Zotit domthonë edhe mjekëve të cilët kanë intervenuar në Prishtinë, kemi arritur që me 2 operacione domthonë që shëndeti i djalit të përmirësohet dukshëm dhe sot është në lëvizje. Mirë po duke marrë parasysh që kjo familje nuk ka pronë vete dhe nuk kanë shtëpi, kanë jetuar një kohë gatë në sallën Karagaç të pesë. Ne kur kemi kuptuar edhe këtë gjendje domthonë që nuk kanë strehim, kemi arritur që jemi organizuar, si shoqat kemi marrë iniciativë domthonë kretë Evropën, edhe në Kosovë, që kësaj familjes të sigurojmë një shtëpi. Dhe kemi arritur të sigurojmë shtëpi në Sebobran, në Gjerakoc, dhe po besoj që unë me marrë pamje me pas se ku kanë jetuar në çfarë situate. Ky objekt që gjendet mbrapa neve ku kanë jetuar familja Leonit është pronë komunale. Kemi negociuar pak a shumë me komunën. Ferdi Xhaferi na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë që është për kujdes më përsafermi për familjen. Çdo iniciativë që është marrë me hapin e tij të parë, që ka pasur një mbështetje dhe një përkraje tonë jashtëzakonisht madhe si shoqat, dhe kemi arritur që përveç aspektit shëndetësor djalit, kemi arritur të sigurojmë edhe një banim të përhershëm për këtë familje dhe shpresoj që të jenë këto rastet e fundit, sepse me strehimin unë kisha apeluar që këto të jesin barë institucioneve jo shoqata humanitare, sepse ne jemi vetëm shoqatë humanitare të ofrojmë ndihmë për të varur, mirë po edhe jo të sigurojmë kulm për familje. Familja Leonit do të pozicionohet definitivisht në fshatin Sebobran, komuna më duket që është me istok sa kam informata, është afër Gurakocit dhe atje kemi arritur me siguru një shtëpi e cila arrin 80 metra katror shtëpia dhe është e mobiluar deri gjithçka që duhet për një familje komplet, por kur ta shihni tash se ku kanë jetuar dhe ku do të shkojë tash atje, është një ndryshim radikal i asajna. Mirë po shpresojmë që edhe familja të ketë pak sa kujdes, mirë po edhe ne si shoqëri të mobilizohemi, të interesohemi për këto raste të cilat janë shumë trona dhe të interpretojmë dhe të bëjmë deri në nivel që mos të kemi si raste të tjera. Mes lotësh dhe gëzimit të papërshkruar, familjarët u shprehen falendërues duke theksuar që tani do ta kenë më të lehtë jetesën. Bila, në të kazu vërtetë si me lind për zytja, po këtë mblaja i dashë, po farnes për ju, apo kupton se na kile lëmu për Leone mas parti, se është shnosh, për kome, shumë jam miksu shumë, se komenu, se djali apë dhe mjetë ketë shumë për kome, po të ishte alaj edhe jo, farnes për ju, djali mirë, shumë mirë, koma e ka prapë regull. Jam shumë i lumt, apo dhe gëzu shumë, edhe tash me shpi prapë, se më keni bodhë me shpi, se me keni mbledhe shpinë, s'di që më falemdru, Allahit edhe juve, për shok jam, vetëm Allah i lumot, për sot i madhë, qëllë për Allahit, Allah i lumot juve, e shqyqatën e muslimove. Tash që ke bo shpinë, a kemi pas ma letë mi qovë fëmijët në shkollë, edhe mora atu tamam si kretë familjet komplet? Po, ajo para se tu tish, fëmi mi qunë shkollë me shkollu, e ta du të bo shtu me që djallin fëmi në shkollë, vajme, e japë pjesë fjallin, du të fëmi mi shkollu. Jam gëzu për shpi, jam gëzu për që t'jallë, se më ka pështu që këtë jallë.
shumë tjetër në kisha me folë, Allah ish për pjefton vëm, me të mira, inshallah, Zoti në qofë, në hajrë, se këna marë që shpi, e hina këtu për që shpi, për që gjasti ma keni shtiru, Allahi rahmet për sotë. Familje të shumta si kjo e Leonitit jetojnë të ngjajshëm dhe në gjendje të rëndë. Bara kryesore duhet të vihet në përgjithësi përfaqësuesve shtetëror, thanë përfaqësuesit e shoqatës Rahmeti, ndërsa shtojnë se aktiviteti i tyre do të vazhdojë duke kontribuar edhe për familje të tjera në gjendje të rëndë. Mbesi mendet e kjo temë, Komuna Klinës do të fillojë ndërtimin e disa shtëpive për pjesëtarët të komunitetit egjiptian Ashkali dhe Rom, të cilët jetojnë në gjendje të rëndë. Ky vendim është marrë nga komuna në bashkëpunim me organizatën Voice of Roma Ashkalin Egyptian. Komuna Klinës ka marrë vendim për ndërtimin e 15 shtëpive të pjesëtarëve të komunitetit egjiptian Rom dhe Ashkali, kryesisht për familjet që bëjnë pjesë në kategori të rënda në gjendje sociale. Agim Gashi, zyrtar nga Zyrja për Komunitetet dhe Kthim, tha se projekti do të fillojë së implementuari vitin tjetër. Këtë vit është marrë vendim për aprovim. Kemi pas kontakt edhe më herët me këtë shoqat, e cila punon me komunitetet e Rom egjiptian dhe Ashkali. Kështu që vitin e kaluar kemi bërë kërkesa, por nuk është shqyrtues, nuk ka pas efekt. Kështu që këtë vit e kemi ftuar dhe kanë marrë pjesë në takim në komunë të tëna. Kanë rënë dakord që për këtë vit do të thotë që të hynë me nënshkru marrëveshjen, por është për vitin 2018. Afërsisht sa shtëpia do ndërtohen? Afërsisht janë 18 shtëpia me riparime përgjithësi. Besoj që këto do të ndihmojnë komunitetet, të 3 komuniteteve, kështu që janë disa raste që i njohim na edhe më herët, ku do të ndihmojnë për ndërtimin e shtëpive të tyre. Sipas Gashit, për familjet e shumta që kanë nevojë për strehim, do të krijohet një komision për vlerësim në mënyrë që të përfitojnë familjet me gjendje teje të rëndë dhe mos të ketë keqpërdorime. Ata kanë qenë në kushte shumë të vështira, do thotë si e dim kemi familje të cilat jetojnë 16 anëtar të familjes në një shtëpi e adoptuar në përgjithësi me kulëm, me drejtarët, ftaftit e gjithat, sikur që e dini fort mirë që këto shtëpi janë prej materialit e dopt, ku asnjë shoqat nuk i ka përfshirë deri me tani këto raste që nuk janë të kthyer, nuk kanë qenë të zhvendosur, por janë raste të cilat janë të dëmtuar prej vetvetes edhe vjetërsisë të madhe, edhe materiali i dobët. Participimi i komunës do të jetë domethënë 30%, ku do të përfshihet dikon vlera deri në 15.000 euro. Këto participime do të bëhen në 3 rate, ka 5.000 euro, do thotë. Kështu që unë falenderoj edhe kryetarin, edhe të gjithë drejtarët të cilët më kanë përkrahur për këtë rast, edhe e kemë marrë seriozisht që gjithsesi që me ndihmu këtyre familjeve. Ndërtimi i shtëpive për familje të rënda sociale nga komunitetet pakicë është përshëndetur edhe nga përfaqësuesit e komunitetit, me të cilën vlerësojnë iniciativën e komunës së Klinës dhe ata shpresojnë që familjet në gjendje vërtet të rëndë do të jenë përfitues. Para se të ndalemi edhe një informacion, tashmë tradicionalisht është spritur edhe këtë vit numri i pjesëtarëve nga diaspora, nga Partia Liberale Egjiptiane. E qëllimi i takimit ishte kryesisht njoftimi me hallet e tyre dhe mundësia e investimit të tyre në Kosovë. Me qëllim të trajtimit më të mirë të bashkëdhetarëve të komunitetit egjiptian, Partia Liberale Egjiptiane ka takuar përfaqësuesit nga diaspora me të cilën ka biseduar për hallet e tyre dhe mundësinë e investimit në shtetin am. Veton Berisha, deputeti i komunitetit egjiptian në Kuvendin e Kosovës, në faqen e tij zyrtare në Facebook ka falendëruar duke thënë se ai dhe komuniteti egjiptian për ulën para veprës dhe kontributit që jep diaspora në Kosovë. Takimi tani me tradicional pritje diasporës ishte i hapur për të gjithë dhe ku patëm rastin të bashkëbisedojmë me pranishmit për shumë çështje dhe format e veprimit të përbashkët me qëllim të komunitetit egjiptian dhe mundësinë e zhvillimit.
Pele deklaron se për ulet para diasporës tonë të ndëruar duke vlerësuar si pjesa më rëndësishme e shoqërisë tonë, tha mes të tjerësh Berisha. Kjo është të tëra për këtë emision, ju mos harroni të na shkruani për sugjerime apo komente tuaja në emailin tonë zyrtar spektrezgjitjane@rtglife.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbëjtje.